nisma e presidentit Joe Biden për të angazhuar me Iranin dhe për të bashkuar marrëveshjes e njohur si plani i përbashkët gjithëpërfshirës i veprimit, shënon një largim nga politika e paraardhësit të tij. Sekretari i shtetit Antony Blinken pati të njëjtën një videokonferencë me homologët e tij nga Britania, Franca dhe Gjermania, i ashtu quajtur i grup E3, që ishin mbledhur në Paris. Zoti Blinken thotë se qëndrimi i presidentit është që Teherani të ndërmarrë hapat e para. President Biden has been very clear. Presidenti Biden ka qenë shumë i qartë duke thënë se nëse Irani rikthehet dhe plotëson të gjitha detyrimet sipas marrëveshjes, Shtetet e Bashkuara do të bëjnë të njëjtën gjë dhe ne do ta përdornim këtë si platformë për të ndërtuar me aleatët dhe partnerët tanë atë që ne e quajmë një marrëveshje më të gjatë dhe më të fortë, tha sekretari i shtetit. Si përgjigje, ministri i jashtëm iranian Mohammad Javad Zarif shkroi në Twitter të premten se Washingtoni duhet të bëjë lëvizjen e parë. Shtetet e Bashkuara të heqin në mënyrë të pakushtëzuar dhe efektive të gjitha sanksionet e vëna, të riimponuara ose të rietiketuara nga Trump, shkruante ai, duke shtuar se Irani atëherë do të kthejë mbrapsht menjëherë të gjitha masat. Një zyrtar amerikan tha se çështja se kush do ta bëjë hapin e parë nuk pritet të jetë pengesa për rikthimin tek marrëveshja bërthamore. Zyrtari tha se sfida më e madhe mund të jetë se si do të përkufizohet pajtueshmëria e Iranit me kushtet e marrëveshjes. Zyrtarët e administratës Biden kanë bërë disa lëvizje pajtuese në drejtim të Iranit, të tilla si zbutja e kufizimeve të udhëtimit për diplomatët iranian në Kombet e Bashkuara, të cilëve administrata Trump ua kishte kufizuar lëvizjet në një pjesë të vogël të qytetit të New Yorkut.